sot është një ditë e veçantë. Është ditë e parë pasi që një gjykatë e këtij shteti ka legalizuar termin ofendues shqiptari. Gjykata e lartë në Beograd ka refuzuar të shpallë fajtor ministrin Aleksandar Vulin për diskriminim, fjerje dhe gjuhë të urrëqjes, racizëm ndaj shqiptarëve. Për gjykatën e lartë nuk vlen më as vendimi i gjykatës së apelit të fundit të vitit 2018, i cili pati sankcionuar termin Ja bih vas zamolio samo za... Zamolio bih vas za tišinu dok narodni poslanik govori. I cili pati sankcionuar termin, përdorimin e termit shqiptar si gjuhë urrëqje. Nuk vlen as mendimi i komisioneres për mbrojtjen e barazis, Brankica Janković, që e ka cilësuar përdorimin e termit shqiptar... Ja mislim da sam bio jasan kad sam rekao da sam zamolio. Nisam zamolio, nego sam rekao u skladu sa poslovnikom i kodeksom ponašanja. Molim vas da... dok narodni poslanik ne ometete njegovo izlaganje. Izvolite. Nuk vlen as mendimi i komisioneres për mbrojtjen e barazis Brankica Janković që ka cilësuar përdorimin e termit shqiptar si nënçmues, fyes dhe shkelje të ligjit dhe ndalim diskriminimit. Si që dihet, ishtë dëdhën si Mira Markovicit dhe ministri sotëm i brendshëm i Aleksandar Vučićit përdor vazhdimisht terminologjin fyes e shqiptar në vend të terminologjin zyrtare dhe ligjore në Serbi Albanac. Tashmë, me vendim të gjykatës së këtij shteti prej sot, unë qenë kanë shqiptar dhe jo albanac. Pra, një ditë është zgjuar nga gjumi Aleksandar Vulin dhe ka vendosur se kush jam unë dhe si cilësohet komësia ime. E këtë e ka legalizuar gjykata e shtetit. Njëjtë si në Gjermaninë e fund viteve 30, kur ministri Hermann Göring vendoste se kush ishin dhe cilësoheshin hebrejt dhe pastaj gjykata e legalizonte. Duke e cilësuar padinë e këshillit kombëtar si të pabazuar, gjykata i ka dhënë tashmë edhe fuqi juridike institucionalizimit të gjuhës urrëqjes, mosdurimit, ksenofobisë ndaj shqiptarëve në përgjithësi dhe atyre në Serbi në veçanti. Zonja Merkel, zoti Macron, zoti Borrell, zoti Lajçak, zonja von der Leyen, a është kjo Serbia juaj pro-evropiane? Kjo nuk ka ndodhur as në kohën e regjimit të Slobodan Miloševićit, i cili vrau, dhënoi dhe dëboi shqiptarët duke i quajtur albanac. Por ja që nën heshtin e botës demokratike, Serbia Aleksandar Vučićit po kthehet në kohën e Aleksandar Rankovićit, që njihet si periudha e fundit të përdorimit dhe zyrtar dhe publik të termit shqiptar. Të respektuar kolegë, vendimi i gjykatës së lartë në Beograd është edhe precedent tepër i rrezikshëm për minoritetet në Serbi, por edhe në Ballkanin Perëndimor. A i kryon standard legitimus për gjuhë të urrëqjes ndaj minoriteteve, për racizëm dhe jo vetëm në Serbi, por edhe në Ballkanin Perëndimor. Si do të reagon të shoqëria serbe si kur homologu kosovar i Aleksandar Vulinit do të zgjohej një ditë nga gjumi dhe do të vendoste se prej sot serbët quhen me termin pejorativ shkije dhe këtë ta legalizon të gjykata në Prishtinë. A këtë po e do Vulin dhe Vučić për serbët e Kosovës? Jo, këtë urrëqje të ndërsjell nuk mund të nxitni për të mbajtur pushtetin tuaj duke luajtur patriotin në Serbi. E ju vazhdoni të fyeni, publikisht dhe ligjërisht, minoritetet e shtetit tuaj. Kështu fyeni më shumë shtetin tuaj. Ja bih vas zamolio, ne razumem šta to znači dobacivanje. Zoti Vulin... Ja bih vas zamolio da vas zastanete. Slušajte, mi smo ovde poslanici Narodne skupštine Republike Srbije koja je donela zakone. U zakonu, u član 9 zakona o Narodnoj skupštini, član 11 zakona o zaštiti prava i sloboda nacionalnih manjina, ovo pravo postoji. Niti sam ja to izmislio i zato vas molim da poštujete to pravo, jer je to važno za Republiku Srbije. U tom smislu nemojte da dobacujete dok poslanik govori. To je dobro za Republiku Srbiju. Naravno, nisam siguran da to pravo se poštuje svuda, ali mi ćemo ga poštovati. I molim vas da završite, pošto je isteklo vreme. Pa nije mi isteklo vreme, gospodine predsjedniče, imam nekoliko upadica. I nije mi žao što me ne razumeju na albanskom, žao mi je što me ne razumeju na srpskom kad pričam, a dobro pričam. Zoti Vulin dhe Zoti Vučić rikujtojmë se shqiptarët janë quajtur edhe Arnaut nga Čubrilovići, por nuk janë nënshtruar, nuk ju nënshtrohemi as juve. Kote keni? Ma dje pas vendimit të djeshëm të gjykatës, unë jam edhe më i bindur se Serbia juaj e urrëqjes nuk do të fitoj. Balkani, paqes, bashkëtesës, respektit të ndërsjell nuk ka alternativë.
Prandaj rënja juaj nuk ka alternativë. Me këtë rast pyetja ime për kryeministrin Brnabić është se a do të instalohet kjo gjuhë e urrejtjes si standard në qeverinë tuaj, në komunikim me pakicat dhe sidomos shqiptarët. Ju faleminderit. Voilà.